Mirel Mërtiri është shpallur zyrtarisht në listën e personave të kërkuar ndërkombëtar pas ditën e kësaj ndënteje, thonë burime zyrtare nga policia shtetit. Procedura është kryer me kërkesë të prokurorisë së posaçme, e cila i është drejtuar me kërkesë zyrtare policisë për nisjen e procedurave për shpalljen e tij në kërkim ndërkombëtar, nisur nga akuzat e ngritura ndaj Mërtirit për aferën e inceneratorit të Elbasanit. Në nëntor të vitit të kaluar, Gjykata e Shkallës së Parë kundër korrupsioni dhe krimit organizuar vendosi arrest me burg në mungesë për Mirel Mërtirin për pastrim parash dhe korrupsion në lidhje me aferën e inceneratorit të Elbasanit. Fillimisht pas caktimit të masës ndaj Mërtirit, janë ushtruar kontrole në banesat dhe tek personat e afërt të tij, ndërsa janë vënë në dieni autoritetet policore vendase, pasi nuk është provuar vendodhja e tij në territorin shqiptar dhe nisur nga dyshimet e arsyeshme se mund të ndodhet jashtë vendit, thuhet nga autoritetet policore, kanë vijuar procedurat e shpalljes së tij në kërkim ndërkombëtar. Kujtojmë se kjo procedurë mund të kryhet nga fati 15 ditor i përcaktuar në ligj dhe në vijim, por me sa duket autoritetet shqiptare janë treguar të duruara që pavarësisht se kishin kaluar rreth 3 muaj, nuk bën veprime për të kërkuar ndihmën e partnerëve ndërkombëtar për kapjen e tij.